Rusia nuk ka iluzione për qasjen e vendeve perëndimore ndaj zgjidhjes së krizës ukrainase, tha ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov, duke kujtuar se perëndimi Eduard Rugiti kur Kosova u shkëput pa referendum dhe nuk po zbaton të njëjtën qasje për Krimin. Në vitin 2014 Krimea mbajti një referendum të hapur, transparent me praninë e vëzhgojësve të shumë ndërkombëtarëve dhe perëndimi hodhi poshtë këto rezultate, duke thënë se parimi integriteti territorial ishte shkelur. Mirpo kur më parë Kosova u shkëput pas një referendum, perëndimi Eduard Rugiti dhe në të njëjtën kohë orkestruan atë shkëputje, duke thënë se në këtë mënyrë shqiptarët e Kosovës e realizuan parimin e vetëvendosjes së popullit. Pra këtu nuk kemi iluzione se si perëndimi do të vazhdoj të veproj, tha Lavrov. E në lidhje me këtë temë ka folur dhe ish komandanti UÇK-s Hafir Hoxha, a i thosë në politikë mund të bëjnë këtë lloj krahasime, mirë po nuk ka asnjë ngjashmëri mes Kosovës dhe rastit të Krimes. Rusia dhe Ukraina rregullisht nga viti 2014, Krimea ka qenë një pengesë e madhe midis Rusisë nga njëra anë, Ukrainës bëjës dhe shteteve të bashkura nga anë tjetër, u shpreh ai. Në politikë kur është në pyetje interesi i shteteve i paleve për hapësirë geografike,